Vion të jeti lartë fluksi lëvizjeve në pikën e kalimit kufitar të qafthanës. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit bëjnë me dije burime zyrtare kanë lëvizur nga kjo pikë kufitare 11.000 shtetas. Gjatë këtyre orëve numri më i madh i lëvizjeve ka qenë nga Maqedonia e Veriut në drejtim të Shqipërisë me mbi 7.800 shtetas, duke regjistruar kështu numrin më të madh të hyrjeve që nga koha e pandemisë. Për të shmangur radhët e gjata në hyrje, por edhe në dalje, stacioni policisë kufitare të qafthanës ka shtuar në maksimum numrin e sporteleve. Në hyrje punohet me 4 sportele, ndërsa në dalje me 3 të tillë. Burimet të siguruara thanë se edhe pala maqedonase ka arritur numrin e sporteleve. Fluks të lartë lëvizjesh ka pasur edhe gjatë ditës së sotme, kryesisht në orët e paradites. Edhe në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës është rritur numri lëvizjeve kryesisht në hyrje nga Greqia në drejtim të Shqipërisë. Burime nga pika e kalimit kufitar të Kapshticës thanë se gjatë 24 orëve të fundit kanë hyrë kanë dalë nëpërmjet kësaj pike kufitare më shumë se 5.300 shtetas. Gjatë këtyre orëve nga vendi fqi në drejtim të vendit tonë kanë hyrë 3.535 shtetas. Në Kapshticë punohet me 6 sportele, 3 në hyrje dhe 3 në dalje.